que grupo de Caldas Ovelhas, que eu na Semana Redorante. Tosta, grossa Semana Redorante, isso pode ser. Este pode ser. O Dota, que eu ia. Vitem 2019, në ka vizitu dy polisë të Kosovës, të krimi dhe trauma, duka gjinit, po du për publiku me kalëzu që shkumbin e meti nuk është të folë sot për vrasë politike, po shkumbin e meti është të folë prej vitin 2019 me organet kompetente për zborën në kino. Vitin 2019, në ka vizitu Bajram Kolici, shefi krimi dhe trauma në vrave në PES, edhe Albert Muja. Zbashkë me një prokuror gjerman, që sa kumë shkru emin, një prokuror i shkun, i latë i shkun, edhe kumë thonë se muj më ndihmu në vrasën, në zbarën e vrasëve politike. Po folim për vjetër të agregata, po folim për hajnjet, po folim për vrasëje. Se ka ndodhë, po tha. Po sa e ndalë mos në nërë kërë. Kërë, no, më kumë thonë, shkoj një, folim me prokuror, dhe tu më pas marveshe, nuk më vesh me folë, edhe kërë gjithë. Po në kom kërku marveshe qdo herë edhe sot kërkoj. Rastin që im dënue, më rehetue. Gjo që tash është rehetue. Në vitin 2019, kom kontaktu me policin e krimi dhe trauma në Kosovës, me Edi Kozhani edhe Artoni Sufi. Kë e kom të regu së vipër vrasëve politike, e kom moni një gjizim, e kam që një gjizim të Ismet Kabashi, Ismet Kabashi ka thonë, nuk u dëzëm jetu këtë rastë. Në gosht 2012, kam hy në status në dëshmitarët mbrojtur, kam vëllu në bashkëmu me policinë me prokurorinë në Oleksit. Ema Rezato ka qenë prokurore, ka shuru në hinë në status në dëshmitarët mbrojtur, Ema Rezato, prokurore italiane, në Oleksit, edhe për asoj kohën në jëmë i vetë mu. Në 24 orë në jëmë betën, ha, pi, hri, flek, kej, dhe, kontakte, dhe shë në oficerë, edhe me vizitorë këtë vinë vizitorët. Për asoj kohën familje me këmëqinë. Kom nërgu për Kosovë, për asoj kohë nuk kom pas njerë. Që për asoj se kom pas familjen dhe mas njerë. Me 17-12-2014, kom bon deklarat para prokurorit prokurorit specialit të Kosovës për vraset të Tahir Zemajt edhe se bahot e tonajt. Prokuroria, që dy tërështë, nuk kom ka thonë me në nëshkru ati deklaratën, ka thonë hajte masanej nëshkru, së më këtërë të kërë me në shkruë, edhe nuk e ka procedu matutje. E kalon, e kam shef, shkurë, e kam bëllu. Nështë, 26.10.2016, pe kështë të cokë, polisët Reza Mohaj edhe Enis Boshtrakaj, me autorizim të Valbona Dishaj, haqëgjohesaj, prokurore e prokuriste me Lorën Pej, kanal kanë intervistu për vrasin Smail Hajdarajt. Po e citoj, ato shka e moj menë, deklarat e kom shkru. Prokurore ndërruar, nuk mund ta hetoni edhe ta zbarni vrasin Smail Hajdarajt, pa e hetu komplet grupë. Nëse keni vullnet, e jam kontaktuar në personalisht dhe diskutojmë për kushtet edhe mundësi. Qëfare mund me vazhduar, rrugimin. Asë nërë nuk kontakti përgjishë. Me 27 të parit 2017, jem taku me prokurorin Haki Gecaj edhe Rashat Mullaku. Tekstualisht të këmë prokuror ndërru, kom informacionit dorës parë, më dhe më mundë që informacionit e mija mujnë me i dënuë, për informacionit e mija mujnë me shku drejt gjetë dhe provare, për vrasët politike, rrash dhe gazinit, ta hezema, se bahët e tolla, vrasët etike, politike të ndryshme, së potëm me për në kretë, nëse dëni mujnë e më pashkonu. Më kanë thonë, këmë të regu se këmë pashkëmën e prokurorin e Oleksit, më ka unë prokurorin e Oleksit, a shtu jetu, këmë thonë së aty në jo. Prokurorin e Oleksit shtu jetu dhe që rrasën të në, rrasën në Olimpia. I me të akordu me shku me kontaktu Haki Gecaj me prokurorin Danilo Cesarelli, nëse Danilo Cesarelli nuk është të jetu këtë rrasë, atëre ata me më ofru muë edhe mi unë të skutu kushtët për këtë sene, për këtë vizbarën të mirë rrasë. Asë në edhe më ka kontaktu. Po bon një vetë, Haki Gecaj ma ka konfirmu prokurorët Danilo, se ka shku të Danilo, Danilo e ka unë lejkom, nëshme jetu vrasën politike, bërse dush me to, shkumbin, me shkumbin, jem të jetu vishë rrasën në Olimpia. Ok, e sa shumë ka kontaktu për 27 janar 2017.